Autoriteti rrugor i Ugor në bashkëpunim me drejtorinë vendore të policisë së Gjirokastrës, atë të qarkullimit rrugor, ka kryer inspektimin e aksit kryesor nacional të qarkut të Gjirokastrës në kufi Mallakastër, Tepelen, Gjirokastër dhe Kakavie me qëllim evidentimin e pikave më problematike, nga ku rezultoi se janë 14 pika përgjatë këtij aksi, kryesisht zona në qendra të banuara që paraqesin rrezik për jetën e këmbësorëve. Aristotel Noni, inxhinier pranë RSH Gjirokastër, thotë se pas këtij evidentimi pritet që autoriteti rrugor shqiptar në të gjitha këto pika të vendosë sisteme të ngadalësimit të shpejtësisë. Ky aks shtrihet në shumë qendra të banuara ku evidentojnë probleme të mëdha pasi kemi një fluks të madh me qarkullim automjetesh dhe një prezencë këmbësorësh nga ana tjetër. Kjo kuptohet rrit rrezikun e ndodhjes së aksidenteve. Gjatë evidentimit rezultoi se janë 14 pika përgjatë këtij aksit, kryesisht janë zona në qendra të banuara, që paraqesin rrezik kryesisht për jetën e këmbësorëve. Për këtë i jemi drejtuar autoritetit rrugor shqiptar që në të gjitha këto pika të vendosen sisteme të ngadalësimit të shpejtësisë me efekt optik, akustik edhe vibrues. Si pas ti, pikat më problematike u evidentua në zonën e Memaliaj, u iftot, ura e Kardiqit e të tjerë. Nga pikat pothuajse më problematike është degëzimi i rrugës së re Kardiq-Delvin në urën e Kardiqit. Aty me fillimin e funksionimit të rrugës së re Kardiq-Delvin është shtuar shumë fluksi i qarkullimit edhe ka patur edhe disa aksidente. Prandaj aty është menduar që të bëhet një sistem ngadalësimi shpejtësie në tre drejtime, drejtimin verior, jugor dhe perëndimor.